Nga Durrësi shkojmë në Lushnjë me kolegun ton atje Hyrjet Saliasi, i cili ndodhet në fshatin Golem, aty ku është një prej kodrinave dhe zonave më të mëdha për sa i përket rënjëve të ullinjve dhe jemi në atë që një tashmë është momenti i vjeljes së ullinjve. Si paraqitet situata në këtë zonë, e cila është një zonë kodrinore me shumë rënjë ullinjë, por jo vetëm në tërsi në qytetin e Lushjes Hyrjet dhe si ka qenë prodhimi për ata cilët kanë këto rënjë gjatë këtij viti. Atëre përshëndetje, siç përmendët edhe juve, si përfaqja mbjell me ullin në territorin e bashkisë Lushnje është e konsiderueshme, pasi fillon në lumin Shkumbin në fshatin Sanasaj që është në buzë të lumit Shkumbin dhe përfundon me fshatin në San që është në buzë të lumit Devol. Pra është një sipërfaqe kodrinore e konsiderueshme e cila në 85% të saj është mbjell me ulli. Nga të dhënat e marra pranë drejtorisë rajonale të bujqësisë janë mbi 500.000 rrenjë ulli të cilat kultivojnë nga fermerët në bashkin e Lushnjës duke filluar nga ta të mbjell 2-3 vite më parë dhe deri tek ullin shekullor. Prej disa ditësh, fermert në këtë zonë kanë filluar vjeljen për pundimin e tyre për vaj. Në këto momente, si pas kontakteve që ne kemi patur me fermerët në fshatin Golem, pasi është një zonë e cila ka mbi 90.000 rrenjë ulli, ka filluar vjelja dhe përpunimi i tyre. Fermerët na kanë deklaruar që prodhimi këtij viti është mjaft i barë. Ka dy momente të cilat fermerët janë dy momente në të cilat fermerët kanë ato problemet e tyre. Problemi i parë për fermerët, prodhimi është mjaft i mbarë, na kanë deklaruar ata, por kanë probleme në vjeljen e ullive, pasi nuk ka fuqi punëtore. Shumë familje kanë gati dhe deri në 1500 rrenjë ulli të mbjella, nga këto 80% në prodhim, kanë ngelur vetëm në përgjithësi disa fermer të cilët janë edhe në moshë dhe nuk e përballojnë dot vjeljen e ullit. Në këto kushte, ata detyrohen të marrin brigada pune. Pra, në këtë situatë që është krijuar, që nuk është e këtij viti, por ka të paktën 2-3 vjet në këtë zonë, ka filluar të lulëzojë një biznes i ri. Ai krijimi të brigadave për vjeljen e ullive. E kuptoj, mirë, Hyrjet, ti ndjekim pak, intervistat që ju keni marrë dhe rikthehemi më njëherë me ju. Jo, ne për këtë vit, për vitin 2024, ne kemi filluar fushatën sot, është dita e parë. Fermerët kanë filluar vjeljen. Kërkojmë që me qenë se është sasi, ky vit është vit i mbarë për bujqësinë, ka sasi të konsiderueshme ulliri, por në fermerët ankohen përse përket vjeljes, nuk ka njerëz që i vjeljen. Megjithatë, janë krijuar disa mini brigadat vogla që i vjeljen ato ti. Së dyti ti, ne kërkojmë dhe nga shteti që të paktën këtë sasi vaje të fermerëve të realizohen kontrata me një sipërmarrës private ose shtetëror, të bëhen kontrata me fermerë për të shitur vajën. 25.000 lekë kuntali ulli ta vjeli ai. 10 do fabrika, 5 do transporti, çaj ngjelet aty tjetrit pastaj. Kokre mirë ullirit, si vjet nuk ka qenë nga shumë, nga 800, 1000, 1200, si tjet ulliri variteti. Dhe e tashi neve nuk kemi bërë vaj, se akoma së është bërë gati për vajën, dhe nuk e dim sa do me tregu. Po, si që shikoni dhe ju, jemi 6 veta, kemi kryur një grup këtu për mbledhin e ullirit, si që duke dhe kra punëtore nuk ka këtë zonë, që zotit, jemi mbledhë 6 veta, kemi kryu grupin tonë, vazhdojmë mbledhin e ullin. Po, e gjatë gjithë sezonit punojmë. Keni punë pa ndërprerje? Pa ndërprerje, s'di ku të vëmë parë, aq punë ka. Prodhimi është i mbarë, prodhimi është i mbarë çdo vit, vetëm me përjashtim, do me thënë, si vjetë mund të zënë 5-6 ullinë, jo, në mod zënë të gjithë, do me thënë, vit për vit prodhimi është i mbarë, se ne i shërbejmë.
Juliet, pra ne ndoqëm së bashku këto intervista që ju keni marë, problematik, pra mbetet krau i punës, për pos atyre që lecemi e kanaru për ndim që janë kësyrën nga emigrimi, a ka nga ata të cilët vin punëtor për shumë nga Skrapari, apo nga Kuçova, apo si që ka që një vit më parë, kër ne kemi bërë dhe lidhje që mereshin punëtor nga qytetet tjera për forcë pune. Ndërkohë që prodhimi duket i mbarë dhe problematik, si që ata evidentuan, është grumbullimi. Pra në fund, shqitja e vajt e cila, sepse ne do të arrim dhe të shqitja e ulirit që në Tiran do të shkoj 3.000 lek apo 4.000 lek, ndërkohë që aty ishe 700 lek, apo jo? Po, është e vërtetë, përveç asaj problematike që doli nga intervistat e fermerëve të fshatit të Golem, është edhe një problematik tjetër, para se t'i përgjigjem pyetjes tuaj, pasi fermerët nuk kanë kontrata për shitjen e vajt që del nga përpunimi. Pasi të gjithë fermerët e çojnë në fabrikat e zonës, të cilat janë të shumta, vetëm këtu në fshatin Golem janë 6 fabrika përpunimi të vajt ullit. Po kështu në të gjitha njësitë administrative të bashkisë Lushnje, ka fabrika të cilat varjojnë në çdo njësi 5, 6 dhe 7 në varësi të sipërfaqes ullive. Pra, përveç problematikës së parë të fuqisë punëtore, fermerët kanë, pasi nuk kanë kontrata. Dhe ata janë shprehur që në qoftë se nuk do të ketë mundësi eksporti si ka qenë vjet edhe par vjet, ku edhe kilja e vajtë ishte e kënaqshme çmimi për ta që varionte nga 8 deri në 10.000 lekë të vjetra për kilogram, fermerët kanë qenë të kënaqur. Pra këtë vit ata ende janë të pasigurt, megjithëse ka disa ditë, 3-4 ditë që ka filluar përpunimi dhe nxjerrja e vajt, nuk ndjehen të sigurt se ku do ta tregtojnë. Dhe ata janë shprehur që nëse s'do ketë për eksport kjo sipërfaqe, ose më sakt kjo sasi vaj që do të dali si vjet pasi prodhimi është i mbar, do të çojë në uljen e çmimit. Për sa i përket fuqisë punëtore, këto që unë përmenda pak më lart si biznes që ka filluar të lulëzoj, janë këto grupet e specializuara të cilët kanë dhe makinerit të sjella nga jashtë, punëtor të cilët grupohen 3-4 veta, vinë nga zonat të ndryshme, ku nuk kanë punët e tyre të bujësisë në këto momente, pasi është periudhë latente, ata s'kanë me çamerën dhe shpërngulem në këto zona për vjelljen e ullive. 2 veta, 3 veta, 5 veta, do më thënë shpërngulen dhe fuqia punëtore plotësohet kryesisht nga këto grupet e kryuara, por dhe nga fermerët, pasi paga është mjaft e kënaqshme, dua të theksoj që grupet të cilët ne kontaktuam, ata merrin 20.000 lekë të vjetra për kilogram. Okej, mirë, Juliet, unë të falenderoj, falemderit dhe do t'jemi sërish në të tjera lidhje të drejtë për drejta së bashku nëse do të ketë zhvillime, pse jo edhe sot nga qyteti i Lushnjës, si ishim me kolegun ton atje, Juliet Saliasi. Qëndroni me ne, rikthehemi pas pak, do t'jemi me zhvillimet sportive, vetëm pas ndërprerjes shkurtër publicitare.